Mettre du zèmre en kémissant Au flamour, il m'a eu beaucoup de beau Mettre du zèmre en kémissant Au flamour, il m'a eu beaucoup de beau Couchez-y, ohé, ohé Jani, unë sot jam shumë i gëzuar Se, nga që nisi muaj i ri, apo? Zuar njërë, me që është muaj mbar Pa Djetori është muaj festa, shpo unë kam një lajmë. Sigurisht e që një djetori është edhe dita e sensibilizimit kundër HIV-AIDS-it, apo jo, Aleksej është diçka që ne duhet aprekim. Besoj e një luftë botërore. Po, pa tjetër, po, lajmë im s'ka lidhje me këta. Pse që lajmë im këtë? E dhe Maqedonisë të Veriut nuk janë apo negociatat. Shtu, po si? Po neve? Po neve jo e jo, re. Si neve jo jo. Po ne nuk na japin, mor, po... Edhe Maqedonisë të Veriut nuk ja kanë hapur, ka gjë më të bukur. Do më thënë ti gëzohesh pse kopshti komshiut është më i prishur se joti. Po sigurisht. Këshilli Evropian do të mbledhet në 10 dhe 11 dhjetor për të diskutuar mes të tjerave edhe procesin e zgjerimit, por me sa duket këtë vit nuk do të mbahet konferenca ndërqeveritare as me Shqipërinë as me Maqedoninë e Veriut. Në dokumentin që u është përndar ambasadorëve të Bashkimit Evropian, bie në sy se presidenca gjermane nuk ka vendosur asnjë datë për hapjen e radhës për dy vendet. Unë jam shumë i gëzuar njërë. Dëmë si ka mos futet Maqedonia. Po, më po, ata mos futen se ne shyqyr kemi atë këmën të antë. A, shyqyr, po si? Po, e peti si i rekëllen të gotat. Mi, edhe një gotot apiaj. A shyqyr në zekonit? Mos në ajo se... Të lutën. Po se shpi një lokum këtu një karamele atje në fund fare, disi përfundohet me diabet. Jo, ne kemi përgatitur. Me knajsin duhet. Njëra kitë të vogët. Njëra kitë të vogët, dakor. Njëra kitë të vogët, sara. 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 Do gjani që të vogët, sara. Njëra kitë të vogët, njëra kitë të vogët, Jo, një të vogël, ja këtë, të zhune, ja, kash. Ja, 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 të duke, ma... Si më të vogël në zjodhën, më të vogël. Ka marrë me këtë? Në rrët ka të duke, në rrët pak të... Êshtë i latë që, e? Në rrët se po u pivë, zdi që fletë ma pasë. Ja, shumë të shumë të e dikë. Ja, ja. Gjusë pak të njësë. Le të mi jemi të zhuar, po... Zhuar, e mirë që ka kënjë atë që të në lesht ikim. Ta marrëm? Jo, jo, po marrëm atë. Po marrëm atë, marrëm vete, jo, jo, jo. Raki për kokë të raki, se pesi tha raki gjirokastrite, tha nga që ja dha në gotën e vogë. 0.25. 0.25, nuk përkanon më shumë. Si ka mundësi e shumë burë, do me thënë e kuptonë, e pi një gotë edhe ngrijet, edhe tavolinën e prish, nuk ka vetëm... Re, diti që raki po piu të dytën, fillon thujen tavolina, lere! A jo më mbanë, dhe në tre dopjo i mbanë, a i se është... Kush? Është trupi mafe, më. Êshtë ka rënd, tani, Aleksi, se ti mbanë mend ataj që ka qenë dhe bashkia, që pinde me... E, ka rënd, aji, tani, Aleksi, mosha bënd të vetën. Mosha bënd të vetën, s'kemi shbë... Po, nga basha, kemi në një lajmë, apo spira kjaj? Basha është shumë, shumë, shumë i shesua. Se? Sepse ne kemi paketat më të vogla në Balkan për ndihmat e Covidit. Do me thënë, si ne, asë një vënd nuk i ka, ka që pak. Është se në këtë periud, po thuj se një vjeqare që nga konferenca, mbi një vite disa dit që nga tërmeti, në teren nuk po ndihet asgjë nga që është premtuar. Dhe nga vetë shifrat e qeverisë, po të shikojmë, nxjerrët një konkluzion që është bërë vetëm 2.6% e asaj që është premtuar. Shumica dërmuese atyre që ishin çadra, një javë, dy javë, pas tërmetit janë akoma në të njëjtat çadra. Dhe tani po kalojnë dimrin e dytë në çadra. Pretendimi se nuk ka patur mjaftueshëm financa, hidhet poshtë nga vetë disbursimet e thesarit të shtetit, ku shumë a shumë të mëdha janë disbursuar me nxitim të madh, ankthi nga zgjedhjet e ardhshme, nga përballja me gjykimin popullor, po e shtyn drejt instrumentalizimit edhe të asaj që me çdo kod njerëzor rrethpar, po edhe politik nuk duhet instrumentalizohet. Kryeministri nuk është në detyrën e tij për dhënë çelësa. Çelësat i jep zoti Naçi, që është bamirës, i e bëzoti Kastrati, kjo është kryeminist e Shqipërisë. Edhe një kryetar komune, kur kemi pas komunat, do t'ishte i para gjykuar në bënd të këtë. Këtu ka një cinizm, më falë që e themë këtë vërë, është të pashpirt. Këtu ka një pandjeshmëri totale, duke të qartë, pra që këtu ka një nëzitim elektoral, apo një ankth elektoral. Po pse, më vaj, shpipo ju je pa... Jo, aty ka të drejta, je, dhe unë jam e bashën. Si kryeministri dalë ka dhe nga qelësat e shpive. Jo, mërë vlatë, ja të punë ke, ti e kryeministri i vendit, po s'na dole ti për zotë, kush do nga dane për zotë? Kush të keqe, mërë të bësh mirë, do gjesh keqe, shtë thana, a i po ju jebë shpi, më vlatë.
Ore, ti e kupton që po e bën të gjithën për propagandë, për zgjedhjet, po je po del atje, po je çelcat e shtëpive ja 2-3 vetave edhe ata të tjerët pastaj. Po pse më edhe aty për të tjerët kemi paketat ne. Oho, mira. Ore janë po janë gjërat e menduara, ne nuk do të hedhim lekët tani në rrugë, ne s'kemi tepric. Jo më mbani, jepioni çelca, jepioni dy erë dritare të tërve. E po tani t'ia hedhim poshtë edhe këtë që po bën, që i mbushi të gjithë me shtëpi. Jo, shumë. Gënjen ai. Shumë, shumë mirë. Bravo. KM-ja i këtij ka të drejtë gjithmonë. Po, për raportin e FMN-s, e dëgjove ti? Aj. E, po aty më duket se kishte të drejtë pra Basha, pa. Urdro, ja ku e ke. Raporti thekson, paketat e mbështetjes COVID-19 të Shqipërisë janë më të vogla se mesatarja e atyre në tregjet në zhvillim dhe Ballkanin Perëndimor. Shqipëria është ndër vendet që ofrojnë ndihmën më të vogël ekonomike. Qytetarët shqiptar meritojnë më shumë. Shqipëria meriton një qeveri që kujdeset për njerëzit dhe jo për veten e vet. Turp TV se ai po bën të pamundur. Kush po bën të pamundur? Tani paketat nes do të kemi. Ore kishin dalë ata të FMN-s, mo burr. Kishin dalë ata dhe kishin thënë të njëjtat fjalë që ka thënë Basha. E shikon që dhe Basha ka të drejtë. Ore Basha mund të ketë të drejtë, po ne nuk do të hedhim lekët tani. Pak edhe sakt, aq sa ju duhet. Mira. Se kishim edhe argje të tjera, se kishim edhe tërmetin. Si, si të thot KM-ja jot, si të thot KM-ja jot, ashtu, ashtu, ashtu. Tani, do t'i bim gjërat a bash, a bash. Nuk regulohen t'i gjitha bënda 8 vite. Mirë, po edhe Bashën duhet atë gjonin do njerë, se ja qeku pas ka të drejt. I Bashën, Basha u zgjua nga gjumi e ka marrë shumë për pjetë, po. Mi. Rap, let's play edhe një qik. Po, zoti im, ka thano një gjabë. Zoti, shmë duhet. Atës po e prekin fare, ne po meremi vetëm me KM-n dhe me Bashën edhe zoti në haruan, po zoti është zotër. Zoti ytë, risa ri edhe... E dëgjove ti që a kishtë e thënë? Qërë? Që shteti shqiptar është i kapur... Ga është? Kapur! Ga e kanë kapur, nga veshët apo nga... Ku di unë, ka i kash kishtë e thënë që është i kapur, po se nga e kanë kapur, nga këmbët, nga veshët, nga duart, a për mezi... Tani janë dy mekanizma kushtuës Nazarko. Sepse shteti është i kapur. Sepse në qëse do të kështë funksionuar shteti, presidenti nuk do kështë thirë poplin 2 mars. Dhe në qëse do të funksionon të shteti dhe presidenti do të kështë lajthitur, apo i kështë marrë mali për miting, nuk do kështë dalë poplin në 2 mars. Tani raporti është presidenti dhe populli. Aktet e tjera do t'i keni në kohën e dur. Pas një shqetsim. Ore veshti, do me thënë... Ja me ka është populli. Ne zotit. Duhet të ngrihemi prapë, a? Do ngrihemi, po e tha i do ngrihemi dhe me vrapë, pëse qarë do bështi dorish? Po mirë më këta, kanë kapur shtetin për veshët, popullin e kanë lënë të lirë, kapeni edhe popullin. Aleksi të lutem mos e vendos ti se nga e kapin shtetin, a? Shtetin a i sa thjesht e kanë kapur, pasaj se nga e kapin punë e tyre. Bile kishte thënë edhe që çdo shqiptar të ngrihet për votën e ti, po çdo shqiptar, a? Ore, ne shqiptarët nuk ngrihemi, po ku ma gjenë të uleni juve, se ne për veten tonë. Kusht ulet? Ulen këta. Nuk ulet zotin, më si ulet. E tha edhe këta. Zotin është lartë, ore, si të ulet, aj. Po e tha, pra e tha, sepse shqiptarët duhet të ngrihen, më burde, ka të drejt. Ka të drejt për ata që duhet të ngrihen. Këto do t'ishtë në zgjedhin, që se do zhvilloheshen si kudo. Si që zhvilloj Macedonia, si që kanë zhvilluar vëndet tjera. Në momentin që në mënyrë brutale, parlamenti një partijak prishi marveshen ndër partijake, apo jo, të 5 qeshorit, në këtë moment është e qartë që kemi të bëjmë një referendum. Çdo shqiptar ku do ku është, të ngrihet, të kuptoj që fuqia ti është ai vetë, është vota e ti, që vota e ti nuk shitet, nuk e ka vlerën asë 100 euro, asë një vënd pune, asë një falje gjobe që i bëhet në prak të zgjedhjeve. Për kundrazi. Po kë nga i di këto gjeron? Këshu në thonë, mos hajrë ka zgjedhje, këshu në thonë. Pre, nga i di kë këto më që falet për 100 euro e për në një gjobe, për në një vend pune. Po, nga i dija i ka bërë vetë këto, i ka të rjetë në politikë, i dija i këto. A i mos u mërë me lafe, vetëm a i që nuk vjetë vot, vetëm a i është indeshëm. A i di mekanizmat, a i e di edhe thotë, se s'flet kotë, është president. Pare, pop, a i ande nga ju mësovi nga dytë liga edhe prandaj o që i dorë nga ju edhe erdi prap në gjirin tonë. Rita është jake, kemi me të drejten, ju... Do t'ja tregoj me votë në ati. Ore, Meta e ka në Terezimon, Aleksi, po shyqyr erdi ky dhjetori, edhe i uroj të gjithë shqiptarve që të jetë një muaj i mbarë për të gjithë, edhe nuk e di... Ore, që nga kujton ky dhjetori në Aleksi, që nga kujton? Dhjetori vetëm festa, mundësi për fillimet reja, vetëm gjërat mira në siel dhjetori. Po, edhe këtë vit bilej ishtohet edhe diçka tjetër. Sigur të gjithë Aleksi ta nisnim nga data 1 vjetor 2020 deri në data 1 vjetor të vitit tjetër me Ekosoft, plot një vit, po të thollaj, nuk do t'ju duhet me të mbash as bidona,
as të ulesh lart e poshtë, as të presësh radhën në përdyqane, po të them asnjë lloj shqetësimi për familjen tonë. E vërtetë është Jani, un po bëj 107 orë që e kam instaluar e vendose. Po si? Bra. Me 12.000 lek për 12 muaj. Është e përballueshme nga çdo familje shqiptare. Sigurisht, për të rezervuar takimin tuaj telefononi në 067 40 20503 edhe mbani mend, më falenderoni për këtë nder. Falenderoj me Kosovë që mbështet Fejkov. Faleminderit. Ku që zia, unë ti, ku që me t'u zemrën kemi so, po flamuri më i bukur mbo. Me t'u zemrën kemi so, po flamuri më i bukur mbo. Jani, Kalis, me që vjetori është... Në një lajmë tjetër nga ato bombë të tuat? Ti se di çfarë lajmi ka mund tani. Çfarë lajmi ke? A është dietori muaj festave i dhuratave? Po. Edhe ne këtu, si Fejkov, do shpërndajmë 3 çmime të mëdha. 3 çmime? Po si? Ç'a çmimesh? Çmimi madh kazani. Për emisionet politike? Për çdo gjë, kush e meriton çmimin kazan, do ta marr. Dakor. Po është edhe tepsia e vitit, oh? Për partitë politike, pra, si. kush do të marr tepsin? Timoni në dorë. Edhe pastaj, çmimi madh, Not rock. Pa, ju lutem votoni. Në sondazhin tonë. Votoni sa më shumë sondazhin tonë. Po. Se do jenë çmime, hajde, nuk janë parë këto çmime. E gjeni në faqen e Facebookut Fejkov. Votoni, votoni dhe vetëm votoni. Në regull, po. Edhe ne do shpërndajmë çmimet në fund. Tani... Po, ke parti Aleksi që bëhet në për këto zyrat postare, apo? Zyrat e pensioneve? A, mizëri. Radha kilometra. Shika. Shko shbet apo ja? Nga halli. Shko në sfidojnë koronën e të tëra. Ku janë ata që do dërgon dhe partia të auqonin pensionistave, ato pensionet në shpi? Po s'ka pos. A ba e qishtë një javë, fillim. Sigur do nëzirë të partia një dy dje me vajzat të rinjë, thanë. Ata të fuqishmit. Ma ata të fuqishmit që ka përseja ata. Po s'ka më ma se në gjithë po vinë të nga dojë. Kapi edhe ata Covidi. As po stjerë nuk kam, se këta thanë do t'ja dërgojmë pensionet në shpi, vetëm ju mos lëvizë. Qa, për një javë e bërë ju këta? Shukë i bërë një tëre gjerat për një javë, po qojë një gjedrë në fund, mos e janë pleshtë të terror. O, Jani, nuk ka po stjerë, më nuk e bëjnë ata nga halë. Aleksi, më digjo mua përse e bëjnë ata. Ata e bëjnë, sepse u apë spitali COVID-4. Kur apën këto spitale ka i shpejt në këtë dhamë? Ore ti jeton me ne, apo si jeton me ne apëm spitalin COVID-4, edhe ka, e disa shtretër ka? Sa? 100 shtretër, po të se. Edhe të gjithë to 100 shtretër do jenë në dispozicion për ata që dalin nga COVID-1 dhe COVID-3. Do me thënë që në kanë shtretërit atyre? Do, atyre, jo. Po japëm 4 spitale, e? 4, sa. Për rëndaj e lem posën ashtë të plodat. A, po kur duam ne... Jo 4, po edhe 8 do. 10, po. Mamë, urdro, ja dhe ministra. Ja dolem sot. Ja dolem. Ja dolem. Vas një punët madhe intensive. Një punën tuaj... Sfid shumë e madhe. Punojnë shumë. Bravo ju qoftë. Po çështja është çfarë thot Petrit Vasili, po? Po tani çfarë thot Petrit Vasili? Si pse na nxjerr këtu Petrit Vasili? Shlidhje. Si mund nxjerr Petrit Vasili? Po Petrit Vasili tha që të parandalojmë humbjet e jetëve, duhet ju qëndrojmë pacientëve tek koka. Po tek koka e kemi ndenjur. Si tek koka? Po jo, më bërse si urin tek koka, se po ti urinin tek koka, s'bënin trampolina ata. Po ky nga e ka parë? Kush? E di të ta dëgjoj pak? Ja dëgjoj edhe. Covid-i ka dërguar një specificitet, pra një targetim edhe të çrregullimeve të karakterit psiqik, karakterit psikologjik, pra që në detim të sferës neurotike ka dërguar që ka influenca jo të pakta. Elementi i pazëvëndësushëm është komunikimi shumë i kujdesshëm, për ta qëmtuar, për ta zbuluar këtë lloj tendence. Po ju them, me bindje të plotë, që kjo të tilla çrregullime nuk ekzistojnë vetëm në çmuret në spital.
ekzistojnë dhe në mjaft smur që trajtohen në banesë. Ata që ndodhen në banesë janë ndoshta një çik edhe më të rrezikuar sesa ata që janë në një kujdes mjekësor spitalor. Por çuditërisht ka ndodhur e kundërta. Dhe këtu kjo gjë të bën të mendohesh. Ideja që dhe gjithë ndodh kështu nuk është ky kur shërimi i problemit. Shërimi i problemit është të shtirim të koka dhe të mos humbasim mundësisht asnjëherë njeriu nga ato që mund të evitohet. Domethënë që nga sot e tutje çdo infermier, çdo doktor te koka, se mos u lini te këmbët pacientëve se ikën. Më thënë ky thot të shpëtojmë këta që mundemi, sa ata që janë për të vdekur. Ore, ti ti është angjëll, ore. Angjëll që ka sjell vetë Zoti në tokë për ne, për të na shpëtuar mua e ty edhe gjithë ata të tjerë. Si po. Si u mbushëm kështu me doktor. Ja, kështu nuk i vlerësoni ju angjëjt Aleksi, kështu edhe ndodhin të tëra. Po, atë shefin e mikrobiologjisë në QSUT, dëgjoj veti. Andi Koraqin. Çfarë kishte thënë ai? Tha se vaksina mbetet e vetmja shpresë për ne. Po, po tani që dolën 50 vaksina, tani na i thuat. Po çështja është se këtë nga ne vjen në muajin mars ose prill, po. Po mirë, do presim ne. Do presim. Po na katër spitale i bëm. Po, tamam. Wow. Era atëre kemi bën ja 5-6, e o dhe malli. Po kot që na i thënë vaksinë. Pritet të vinë në Shqipëri don. Si e parashikoni? Varet nga prodhimi nga sasia Pfizer ka premtuar që do prodhoi një sasi shumë të madhe vaksinash. Pastaj janë sigurisht shteti me firmat farmaceutike, me distributorët farmaceutik të cilat do bëjnë të mundur ardhjen e vaksinës në Shqipëri. Sistemi i transportit në Shqipëri ekziston, domethënë i zinxhirit të transportit të vaksinave, kështu që nuk është e vështirë. Llogaritet që imunizimi tufës duhet të arrihet për 3 vjet. Hajde, hajde. Vaksina ose supozohet që brenda prillit, ndoshta brenda prillit, mars prill, do të thonë vaksina do të ketë ardhur nëse ajo merr FDA-n në 10 dhjetor, do të thonë varet kur ajo. Si më do na lënë në mars do na i sillin ne? Në mars thotë ai më bur, po ky i gjatë jashtë duke u marrë ky KM-ja jot. Unë janar më besoj mos them fund dietori. Unë them 2021 na ka me vaksinë, apo po laça thon këta se vllai. Bashkimi Evropian do përdor vetëm vaksinën Moderna të Amerikës, edhe ajo do vi. E para fare do vi këtu te ne. Po po. Se para pas diskutohet po. Ne do ta provojmë të parët. Sigurisht, ne kemi provuar gjithmonë të parët, po i pe atë busin e Skënderbeu dhe ta Demja Sharit në Prizrenti. E pash. Zemra mal. Pastor për 28 nëntorit. Zemra mal. Le të shikojmë. Ai që na duan sa. Nëse poshtë monumenteve nuk do t'ishte shkruar emri, shqiptarët ande dhe këtij kufirit nuk do e kishin të qartë se për cilën figurë historike bëhej fjalë. Dy shtatorë dhe heroi kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu dhe heroi legjendar të UÇK, Ademi Jashari, u zbuluan dhe u përuruan të shtunën më 28 nëntor në 108 vjetorin e pavarësisë në qytetin e vjetër të Prizrenit. Dy monumentet historike kanë dërgjur vëmundin e qytetarve për transformimin që ju është bërë. Skënderbeu i vendosur një shesh publik në qëndër të qytetit, ndërsa Ademi Jashari në ambjendit një qëndre trektare. Por sa po u zbuluan, paraqitje e tyre kanë zidur një valë reagimesh publike, ku është kërkuar deri largimi i tyre. Jani, më duk mua, po... Por e këta stonë shë që bëjnë buse, më, po ku ne ku të gjejmë që të bëjnë buse, më, për njerës me vlera si Skënderbeu e si e Demja Shari. Një sekundë se na i këshin zirë Skënderbeu, si kur kishte kaluar Covidin, 25 kile. Por shë na duhet ne, më, vlane, ne semi specialist, me atë punë me re njerës si për shamu në Ritan Ceka, që thaj që këto buse nuk t'i apin as një loj impresioni. A jo, mor, po... A i ka të drejt, më, vlane, se a i është i fushës, por ne të dy çduam. Çduam, pse? Ne e shikojmë, okay, jemi dakord, Ademi Jashari, Skënderbeu. Po shumë mirë, po ta kishim bër pak. Pak më të shëndosh. Po, pare se këtu në angelin e shqiptarve, të ajo e shëndosh ajo Skënderbeu. Ne e dim që Skënderbeu është ai se përderisa ka vinë këtu. Po, dëgjoj më njerëz se shtot në Ritan Ceka? Po dëgjoj. Artistikisht nuk janë të arritura, nuk të prekin, nuk të emocionojnë. Unë besoj që publiku do të shikojë tek imazhi atë që e ka të po themi të krijuar për një kohë të gjatë nga shembujt e tjerë se si është paraqitur Skënderbeu, qoftë Adem Jashari, qoftë edhe nga fotografitë. Pra nuk është thjesht një çështje e gustos, por është një çështje imazhit. Përpjekja për të ndryshuar imazhin nëpërmjet formës artistike ka qenë e pasuksesshme. Pavarësisht se në monumentin e Skënderbeut ka një përpjekje do të thoje pak diletante,
për ta paraqitur atë jo vetëm si komandant ushtarak, pra në dorë mban dorën e ndjatë, mban shpatën, por në dorën e majt i ka dhënë një fjalim, i ka dhënë një akt diplomatik për të thënë që është edhe ushtaraku, por është edhe politikan. Dhe më tepër se si Ferman do ta lidhja me fjalimin që mban në kruaj. Liri nuk ju asolla unë, po e gjeta midis jush. Tani ai artisti e ka bërë edhe pak me nxitim, besoj. Do të s'ka pasur. Ne morëm mendimin e një njeriu që është i fushës. Po e kishe dëgjuar ti ç'a tha ai avokati me shi artistike? Gjela. Ë? Si je i gjen direkt? E di që kemi vetëm një avokat kemi ne me shi. Ai kishte shkundërshtuar, po të them të gjithë me meritan cegore, të gjithë specialistët e fushës. Mua tha më pëlqejnë shumë këto buste. Po i pëlqejnë më titrit edhe ti nuk e qithua asgjë se ai ka shije. Unë them mos i ka ardhur ndonjë lajm nga amerikanët Alexis. Se ai çeku i dëgjon shumë këta amerikanë, do i kenë thënë ata që janë shumë të bukur, ama pse jo? Ai ky thotë që janë shumë të bukur. Po kanë vërtet buste tani ne shqyrsh i vendosim. Por mos harojmë që është avokat, Edhe? E si edhe. Shpun ka me apo ajde kemi shtemi. Jo, më kemi shumë shtemi. Mos e thot ai opinionin e tij, e pëlqen o vlla. E pëlqen. Thot, ja ta dëgjojmë çfarë thotë. Unë jam avokat. Po pra. Ju nuk e flasët dora. Nuk e pranoj shkollën tuaj të të muskujve dhe të atyre. Ka lidhje fare kjo diskutim, nuk e imponon. Po e imponon me zorë këtë pjesë, nuk ka kuptim fare. Po se imponon, po. Po qa kemi frikë? Ka konceptet edhe konceptet e një shqiptari, pra ndaj thanë dikush atje që duket, se u përpashkon kryqzat. Po, po. Ka, po ne e kemi shqiptaruar, dhe nuk e kemi shqiptaruar Skënderbeun, nuk e kemi si hoqë. I lupa. Ku jenë në skulptur moderne? E luftojnë këndër shtarët e kompetitive. Ka vera artistike. Po e hoqën nga sheshi, i rritet vera dhe një 10-15. Ska fare Turqia atje se ju thash, është uniform e kalorësit perëndimor. Bravo i qofë skulptorit, sa i ka qenë kalorës perëndimor. Bravo, bravo. Jo, po e tha Spartan Gjela. Jo, po e ka me faktaj. Bravo. I ka qenë kalorës perëndimor. Po, prandaj edhe ai e ka veshur atë pazmorën perëndimor. Se ne kemi bërë ne në mes të Tiranës i shëndosh ku mbi kal. Jo, e ka qenë fina, i ka qenë me maturën perëndimore sa ai e kupton apo jo. Nuk e kundërshton dot avokat. Me Spartakun jam edhe unë me Spartakun. Ka shije, më ka shije artistike si avokat. Ka tjetri shije, ka shije. Por Aleksi Mir, Spartan Gjela që është avokat edhe i takon të merren me këto punët po. E skulpturave, domethënë të hartit. Po. Po këta më që kanë bërë të skulptura, ç'a janë këta? Skulptora, ç'a? Jo, po skulptor si janë ata, për shembull, ky që kishte bërë bustin e Adem Jasharit ishte berber. Berber? Berber. Ah, prandaj kishte bërë aq mirë flokët ai, po. Kishte bërë një model domethënë europian. Ora rëndësika që ka bërë një bust, ç'na duhet ne profesioni i skulptor. Ai ka marrë mundimin e... Ai ka qenë berber, ka pasur dëshirë, ka bërë. Unë me punë jam si fiqim llogaritar. Llogaritar? Po profesionin tim të vërtet, zonjë, kam si që thash... skulptor. Unë bëj qenër. Bëj kuaj me qizme meksikane. Bëj breshka dhe zhaba në alqi. E... arti është i vështirë, zonjë. Pasi. Skulptor dhe frizer midis profesionit dhe pasionit. Ky është Alban Buxhovi, gjakuvari i cili këtë 29 nëntor rëmbeu vëmendjen me shtatorën prej gati 3 metrash të Adem Jasharit të vendosur në Prizren. 3 metra, por pasi bezja prurimit rëshkiti poshtë nga statuja, pikërisht për raportin e përmasave dhe mënyrën e realizimit, në rrjet shpërtheu një bum kritikash. Pas orarit të rregullt si berber, Buxhovi, pasionant i skulpturës, 3 muajt e fundit vendosi të merret me shtatorën e parë të tij, figurën e heroit, për një hapësirë private, një punim i vlerësuar nga porositësit, por objekt kritike i mbar shqiptarisë. I kam hyrë asaj pune me shumë vullnet, sakrificë dhe mund. Original nuk ka mundur ta bëj. Original vetëm Zoti e ka falur, është shprehur Buxhovi, i pyetur pas reagimeve të shumta dhe kritikave në adresë të autorit. Fundi një publicitet aty Aleksi, publicitet. Publicitet. Zemrën kemi sot, o flamuri më i bukur.
Ash, na ka ngelur vetëm flamurin e Morlan. Kushtam? Po të them unë do njërë ti se ke kuptuar që them shpesher në një gjikotu? Jo, Morlan, ty në shtetë ka ngelur vetëm flamurin, unë kam edhe shtizën, po. Erion Veliaj, lajmi fundit. Lalia? Po. Qa? Qa ka Lali? Kishte shkuar në paskuqan. Oh? Po si. Edhe? Dhe këtu do bëhet mrekullia, tha, e tete botës. Do ta kthejmë në mrekulli. Dhe mrekullin e bëm vetëm pësaja. Sepse, po si. A moj? Dëgjoj, dëgjoj. Dëgjoj edhe ta them unë pastaj. Nëse tërmeti dhe pandemia nuk bëjnë pushim, as ne s'do të bëjmë pushim. Ne bëjmë gjëra të mrekullueshme dhe besoj që diçka e tillë do jetë edhe mrekullia që po ndodh në Institut Bujqësor. Po. Deri dje zonë periferike, kam përshtypjen do jetë qershia ambitort në gjithë procesin e rindërtimit. Ne mund të themi që për kë lind në Institut Bujqësor, nga mosha 2 vjeç deri në moshën 22 vjeç do t'i ketë të gjitha në lagjën e vet. Kjo është arsyeja pse jemi në ndritim, se jemi gjakftot, jemi profesionist, dimë të komunikojmë, nuk lodhemi me buzëqeshje non-stop, sjarimin edhe për herë të 10, të 20, të gjithë do jemi në angazhim për ta sjaruar e mbi sjaruar derisa e vërteta të triumfojë dhe do të triumfojë, të triumfojnë gjithmonë. Domethënë, në paskuqan, ç'a është 23 vjeç e lart? Jo 23, që nga mosha 2 vjeç, ore, edhe lartë. Vjeç, dhe në 22, tha i, do jenë të lumë, durata, po, pisa tjetër. Po që nga 2 vjetë e poshtë, apo s'kallës? Që ata një vjeç nuk i qojnë me s'ku dina ata një vjeç se që bërët. Dina ata që këta janë në gjak ftot si parti? E kupton që po t'i është gjak ftot, mund të bësh edhe mrekulli? Po i gjak ftot, se ata të PD-s dhe të LSI-s këtë kanë të keqar, se janë gjak nxet. Se po t'i ishin gjak ftot, do kishin 4 vjet që do t'a këshin marrë pushtetin. Kurse këta vetëm punë, buzqeshje... Punë edhe gjak ftot si. Punë mbaruarit, gjak ftot. Bravo, kam i gjakë. Është vërtet djalë punë. Po, e more veshti që kishte thënë komandanti ushtaraku Lefter Maliqi Madh. Na i prish tani ne ishim mire bukur, ishim me mrekullim, ishim gjak të tot. Na i prish gjakun me Lefter Maliqi. Shko që a thot Lefteri? Baba Gjyshi i Surelit po jeton dimrin e fundit. Baba Gjyshi i Surelit? E ma. Po kush është? Si kush është, ashtë i po këmëja kush ke ka Sureli tjetër përveç këmës, më thuaj ti. A, edhe Baba Gjysh është bërama, a? Po, rëpë qa, Baba Gjysh e Baba... E po tani s'kemi që themi. Baba... Baba Gjysht më vije dhe mua në shpia, derën e ka apur. Ore, ka dimrin e fundit, po thotaj. Dimri fundit? E, dimri fundit. Po mirë më edhe këtë vitëri e kalojmë në melame. Po, pasaj, digjo Lefterin se shtot. Si e bën edhe Baba Gjysha? Ku? Gjdo puna i e mbi... Vetëm rama i du. Gjitha vetore se të thash, janë pun baruar gjak ftot. Bravo ju qoftë. Po, e pe në Anglisë si e arestuan Baba Gjyshin, nga që ishin grumbulluar në kompanemje. Arestuan Baba Gjyshi? E, Baba Gjyshi. Po shqyqyrë nuk ishte Baba Gjyshi Sureli, thuaj. Ishte shkutuar mirë. Ndërkohë, në Britaninë e Madhe janë zhvilluar protesta të pashembullta. Mira njerëz janë përplasur me autoritetet në Londër. Ata kërkojnë liri dhe i quajnë absurde të tepruara masat kufizuese. Dhjetra persona kanë rënë në pranga, e bashkë me ta edhe një Baba Gjysh. Si ora e morën Baba Gjyshin e hodhën në furgon si peliqë. Por e lere Baba Gjyshin, si pesi po protestojnë ata më. Ku kanë parë takë shumë? Nuk protestojt sot, mërë sot të rjet në shpi, a... Po vandal. Idet, a vandal, që të jam atë. Barbar, popull kot, anglezë. Anglezë. Ku ka? Rjesi ne në shpi, rjesi, gur të ri në shpi. Po kuj Baba Gjyshin që arestuan, ishte aji Baba Gjyshin që ranga varka? Jo, jo, a ishte Baba Gjysh tjetër. Aleksi, më duket se ky është ai Baba Gjyshi i Sureli që thot Lefter Maliqi, po pasi piu atë teken e rakis gjirokastrite, i pi në varkë edhe e mori. A jo, më në theme ka zënë deti se s'ka mundësi. Kudi, no, është ta edhe ashtu. Ky ishte fejkofe dhe për sot, në pasinerojmë që në ndoshet. Bani dhe në apur se mund t'ju vi Baba Gjyshi, ja? Bam, bam, bam. Baba Gjyshi Surelit. Mosaroni gjak ftota, se me gjak zetsia zi, s'kini për të zidu. Nat me mire dhe muaj të mbarë. Nat me mire muaj të mbarë. Duhet pa tjetër që të kenë mundësi njerëzit të na shikojnë, duhet të klikoni këtu edhe do bësh gishtin kështu. Lezojnë që këtë tekstin tani ti, po mos e marrë gishin që në filim. Jo, jo, tekstin be aty unë po marrë gishin. Për të ndjekur më shumë video rreth programit tonë,
Regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube. Tu. Qartë, ja, kaq e thjeshtë ishte.